Seksioni për narkotikët në pikën e kalimit kufitar në Kapshtic ka bërë të mundur arrestimin e dy shtetasve, Jani Kora, 46 vjeç banues në Morav të Korçës, dhe Eldion Çami, 35 vjeç banues në Vloqish të Maliqit. Siç bëhet e ditur nga Blu të Korçës, këta shtetas janë arrestuar në dalje të pikës kufitare të Kapshticës, ku gjatë kontrollit u ushtruar në automjetin tip Renault me targa AA279TZ, ju gjetë dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale, lëndë dyshuar narkotike cannabis sativa me peshë 37 kg e 300 gram. Automjeti me të cilin po udhëtonin dy shtetasit e arrestuar rezulton të jetë në pronësi të Eldion Çamit. Nga ana e policisë po vjen puna për të zbuluar nëse ka persona të tjerë të implikuar në këtë veprimtari, si dhe për dokumentimin e plot të ngjarjes. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Korçë për veprën penale, prodhim dhe shitja e narkotikëve, kryer në bashkëpunim.